Puna për shtimin e terreneve të reja sportive është inspektuar nga kryebashkiaku Erjon Veliaj. Ai ishte i pranishëm në shkollën 9-vjeçare Qazim Turdiu, e cila u rindërtua pas tërmetit të 26 nëntorit. Fakti që në Tiranë sot kemi një leadership të ri edhe në futboll, do thotë që kemi hapur një derë për të kryer të njëjtin partneritet siç kemi pas me basketbollin edhe voleybollin. Unë ditë them që ne betejat e Tiranës nuk i lëm gjys. Por çdo bashki apo çdo sport apo çdo federatë apo çdo komunitet duhet bëj gjithashtu betejën e vet siç e bëmë në Tiranë dhe fituam betejën për të pasur një federatë transparente të futbollit për Tiranën dhe për shoqatën e Tiranës dhe për të shfrytzuar faktin që jemi kryeqyteti evropian i rinisë. Kreu i bashkisë e vuri theksin te futbolli i kryeqytetit, i cili do të qeveriset në mënyrë transparente, ndërsa shtoi se terrenet sportive do të vendosen në dispozicion të federatave sportive. Sot Federatën e voleybollit e kemi një nga partnerët kryesor, Federatën e basketbollit një nga partnerët kryesor, Klubin Sportiv Tiranë një nga partnerët kryesor, madje me vendimin e gjykatës edhe shoqatën e futbollit për Tiranën e kemi vënë në rrugë të mbarë dhe një betejë e fituar, siç bëjnë bashkitë e tjera dhe siç bën federata madhe është punë e tyre. Kemi mundësi që shoqatën e futbollit ta binjakzojmë edhe me terrenet sportive, duke filluar nga terrenet Laprak, terrenet në Alidem, terrenet në kombinat dhe shumë prej terreneve që mund të përdoren sidomos nga ata që merren me mini futbollin. Palestra dhe terrenet e jashtme sportive të shkollës Qazim Turdiu do të plotësojnë nevojat e nxënësve të saj, por edhe të komunitetit të njësisë nr. 9 dhe federatave sportive që mund t'i përdorin ato pas përfundimit të mësimit.